Mbështetja e qeverisë për policinë e shtetit duhet të kthehet në shërbim për qytetarët. Kështu u shpreh ministri i Brendshëm Semir Tahiri në fjalën e mbajtur në komisariatin nr. 3 të Tiranës, teksa prezantoi vendimin e fundit të qeverisë për rritjen e pagave për policinë. Dhe ndaj është shumë e rëndësishme që gjithë mbështetja që ju kemi dhënë ne për ju të kthehet në punë më shumë, në shërbim më shumë, në detyra më shumë, në përgjegjësi më shumë. Prandaj është shumë e rëndësishme që qytetarët ndjehen më të fortë, më të mbrojtur, qytetarët ndjehen më komod duke pasur punonjësin e policisë në shërbim të tij dhe në mbrojtje të tij. Kreu i Ministrisë së Brendshme nuk la pa përmendur dhe vendimin që i vjen në ndihmë punonjësve të policisë në rast fatkeqësish. Nga ana tjetër, po di që qeveria ka miratuar një vendim shumë të rëndësishëm për të solidarizuar dhe për të ndihmuar çdo punonjës policie që ka pasur nga përballja e tij me luftën kundër krimit. Një punonjës policie që i shkatërrohet puna për shkak detyrës, qeveria dhe shteti merr përgjegjësinë ta dëmshpërblejnë lek për lek. Nga rritja e pagës përfitojnë rreth 11,000 punonjës të policisë. Rritje më të madhe do të ketë për punonjësit e rolit bazë, pagë e cila u rritet deri në 50%.